Ledion po, Ledion, se nuk është se du të flas me detaje, se po desh e trego vetë Brikena, se unë kam marrë këtu me bë lojën teme, unë, po, me që më pyte, unë do i bi pak shkurt. Ishte data 3 marsi 2022-shit, ka ora 10 e 11 minuta e mjesit, 11 e 13 minuta me të grekut, se e di se kam i shok në Greqi. E ne isha aty poshtë ke lokali ke Moza, se mjes për mjes pi kafe ke Moza, pi kështu, pi gjys kafe me filxhon çaj, se e kam qef, më duket sikur jam tu pi kapuçino, ashtu më shio kam qefin tem. Tu nejt aty ke Moza, unë tu bo scroll, shif unë del para Instagrami Brikenës. Gjitha jo yll mo si çunat mo, thash, ta shohi herë se se maj men mirë me detaje, po kishte vesh i bluzet verdh me xhinset zeza me dy çame ke gjunjët. E një xhep vogël mrena ke xhepi madh. E ne, si çunat mo i qova ftesë mo kështu, e ne pritun hiq, pritun hiq, pritun hiq. Kur ka ora 15:03 minuta, 16:03 minuta me të grekut, shif unë kishe kthej mesazh Brikena. Mu bo qefi mo si çunat, fillum të fol mo si çunat e të e pyetun kështu, si çunat, qa boni si kalove, du për shtëpiat, ka hik babi të mor me kamera, ke hor dark. Kështu gjonash mo. E, nese s'du me fol me detaje mo kështu se po deshe trego vetë Brikena se unë kam marrë këtu me bo lojën teme, se unë kam marrë këtu me bo lojën teme, unë s'është se du me tregu, po me që më pyte po i bi shkurt. E, ne, fola unë, se nuk e maj me mirë detajet, po fola unë me Brikenën një 3 muje, 7 ditë, 2 ore, 12 minuta, edhe përfitoj nga, më vjen atë periudhë, më vjen nga Anglia i shok me i Benz të bardh, me bardh si ngjyrë bore me xhoma zi, 2 mish naft, targat verdha. E, ne, përfitova unë nga rasti, i thash Brikenës, i thash, e kam këtë mundësinë, i thash, e kisha mush me naft landi full, edhe, thash, o Briken, thash, a të vim në Kosovë, thash, takone. E, ne, thot Brikena, po, thot, hajde më tako, thot, e ne, mjep emrin e fshatit, e, ne, i mor benzin landit, unë 150 kuaj fuqi benzi, i mor benzin, unë, e ne, nisem nga Elbasoni, nisem unë avash avash, i të vu aty muzikë popullore avash avash, unë, do ti mle nafta më Kuks, do ti mle nafta më Kuks.